10 dhjetë ditë zgjati Liria Edmond Haji së 38 vjeqari që përgaditi gjithë shka për eliminimin brenda lokalit Koral të 51 vjeqarit Ardian Nikulaj. Hagjia bashkë me dy anglezët bashkëpunëtorë në vrasje, Thomas Smithën dhe Stephen Hunt, 35 dhe 29 vjeqë, u arrestuan në Londër, pas informacioneve të detajuara të siguruara nga autoritetet shqiptare të cilat njoftuan ato angleze për ekzekutimin e arrestimit. Burime nga policia bënë me dije se arrestimi u bënë aferësi të banesave dhe komunikimet me styre me celular ndihmuan për lokalizimin e shpejt. Një gjukat në Londër pritit të caktoj masën e siguris në vijim dhe më pas do të nisin procedurat për ekstradimin e tyre në dretim të tiranës. Në kërkim për njare në rënd të 19. prillit vjojnë të jenë ekzekutori për Ruben Saraiva, 28 vjeqë dhe 2 angleset e tjerë, Harry Simpson, 32 vjeqë dhe Harriet Bridgman, 28 vjeqë. Kjo fundit si pas informacioneve pranë policisë shtetit, është lokalizuar po ashtu në Britanit e madhe dhe pritet e arrestohet. Saraiva dhe një prej anglezeve kanë lënë Shqiprin me njëherë pas njëjarjes për mes pikës kufitare të kapështicës dhe nuk dhjetë nëse vjojnë të jenë akoma në Greqi apo kanë mundur televizin që andej. Në bashkëpunim e partnerët ndërkomptar po punohet për lokalizimin dhe arrestimin e tyre. Portugezi aktualisht nuk figuron të këtyr në Britani, por autoritetet e këti vëndi kanë informuar autoritetet tona se njët si person me aktivitet të theksuar kriminal, sidomos në trafikun e drogës, Erdjan Nikulaj u vra për gjakmarje në sagën e vrasjeve mes sfiseve Nikulaj dhe Lekstakaj që nisi në vitin 1996. Në vitin e largët u vra vëlaj Erdjanit Pëllumbi në një karburant për vetëm 10.000 lek të vjetra dhe që du të pason të me vrasje në të dy akrahat për vite me radhë. Në pa mundësi për gjetin e vrasësve brenda vendit, Edmond Hagia pajtoj vrasës të huaj, të cilet për her të parë më në vendin tonë, në këtë numër të madhë për ekzekutimin e një personi. Me njëherë pas njarës policia lokale lejës, unë dihmua nga specialistët më dhëmirë të policisë kriminale dhe në pako, u vëzhguan qindra orë filmi me kamera sigurie që shfaqnin personat të dyshimt të, të huaj që kishen hyrë brenda territorit ton të kamufluar si turist të cilet lëviznin në kompleksin që ndodhin gjarja, por jo vetëm. u gjurmua një numër celulari dhe dëshmeja një vajze, drejtoj sërish hetuosit në rrug të mbarë. Pas ju mblodhën të gjitha provat, blut më sty në fshatin Kakariq në banesën e haqjiz dhe siguruan prova shkencore që rëndonin pozitat e të dyshuarve. Portukezi Saraiva, që ndroj për dy muaj në shëqërin, e porositësit dhe për ditë me radhë, levizi me të njëtin motor që u lërgua pas e ekzekutimit për të vëzhguar terenin e vrasjes. Policia gjeti më vonë motorin pranë banesës, dërsa akoma është në kërkim të pistoletës të të, me të cilën Saraiva i maskuar që lojë shtatëherë drejt biznesmenit Ardian Nikulaj.